Diretor rësnante 25 minuta duke lëvizur në rrugën lokale në fshatin Galiçnik me veturën Land Rover me targa të Shkupit, që e ka drejtuar 74-vjeçari DZ nga Mavrova, ka humbur kontrolin, ka rënë umner dhe ka goditur një mur mbrojtës. Si pas policisë, me këtë rast nga lëndimet e marra në vendjarje ka humbur jetën 74-vjeçari, kurse mjekët e ndimës së shpejt vetëm kanë konstatuar vdekjen e ti pasi që në ndërko ishin thirur nga banorët. Bashkullëtari me vetur RM 37-vjeçari nga fshati i Priosnic ka marrë lëndime të rënda trupore dhe është dërguar në spitalin e Gostivarit, kurse pas marrjes së ndimës së parë është dërguar në klinika të Shkupit. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe punohet në zbardhjen e plot të rastit.